Mirë, flasim për bashkimin. U bashkua grupi parlamentar, çfarë valence, çfarë sa seriozitet tani ka marrë grupi parlamentar mbas atij akti? Shkos pare, si e shof unë, shof që palët janë këthyrë, pra kemi palë politike të një më, dhe kemi një opozitë cilë është serioza dhe në numra, për te i denoncimit, për te i asaj që u vërdetua edhe në protest, që ka një masivitet njerëzish të cilët pak najsin e tyre për derdhin edhe në shesha. Së dyti bashkimi, se duket si kur bashkimi ka ndodhë thani, por në fakt bashkimi real ka ndodhë me grupin parlamentar dhe më pas me pjesëmarrjen e grupit parlamentar në Këshillin Kombëtar në datën 12 shkurt në Mosgaboj, thuajse një javë para protestës së 20 shkurtit. Kjo e tanishmja është të thjesht një implementim statutor i një tradite që në Partinë Demokratike ka qenë e tillë, që nën kryetari i kuvendit dhe kryetari i grupit parlamentar janë automatikisht dhe nën kryetar partie. Pra nuk është se ka në një, po themi, gjë thelbësore që ka ndryshuar në këto ditë, përveç se bashkimin edhe në informacion politik, si që ndodhi para protestës praktikisht, dhe jo tani me këtë ndryshimin statutor që partitë politike i bënë mënyrë të shpeshta për t'u përshtatur rrethanave, por nuk është se ka në një gjë që është e jashtëzakonshme për mua në këtë mes. Reagimi i zonjës Topalli, si ju duk? Nuk kam parë, sepse nuk kam qenë në... Ti nështrojnë votës, ta që shkuje më rim kështu, jo statuti, jo kjo, ti nështrojnë votimi këte njërës. Ka dy gjera në si kuptoj unë këtë situatë. Nëse bëhet fjalë për promovime njerëzish, ka garë. Nëse bëhet fjalë për ndryshime statutore, ka votë. Pra nuk është se është promovuar një person, apo persona konkret pagar, janë kooptuar postet caktuara. Pra për ta kuptuar njerëzit, pra çfarë do votojmë? Do votojmë që nën kryetari që është pa emër, sepse kooptohet posti, nën kryetari kuvendit dhe grupit parlamentar do konkurojnë me kë? Me sekretarin e përgjithshëm si emra, si emërtim funksionesh, jo si emra konkret. Pra nuk mund të ketë garë, kur bëhet fjalë për kooptime. Garë ka kur bëhet fjalë për emra, pra konkuron X-i me Y-in. Kështu që në këtë sens nuk është se ka një gjë për gjithë e cili ka mendimin e vetë, por në këtë rast jemi përpara, tipikisht përpara rastit ku me votë përcaktohet ndryshimi statutor. Ka kaluar në kryesi, ka kaluar në Këshillin Kombëtar, u nuk pashë të kishte vërtej diskutimeve në media, kishte në Këshillin Kombëtar 6 vota kundër nga... Pati debatet në Këshillin Kombëtar? Thuajse 300. Po pa diskutim, në parti e debatit jemi, dhe kemi shfaqe edhe në publik, më pak se sa mund të pritet, se për të qenë vërtet ndarja ka qenë e fort, për plaset kanë qenë të forta dhe të mëdha, kështu që pa diskutim që kjo është një bashkim që për mua sjell shpresë për qytetarët, për te për opozitën që e bën më serioze në raport me njerëzit, e bën jo vetëm konkurruese, por nëse bashkimi si një akt i pamjaftueshëm në vetvete, po si nisja e një rrugë për ndryshimin e Partisë Demokratike, për hapjen e saj, për rikonceptimin e saj, për qasje tjetër në komunikimin me publikun, për dalje në terren etj., e bën Partinë Demokratike të aftë për të fituar zgjedhjet e 2025-s. Pra unë kështu e shoh, dhe tani që bën bashkimin do kërkoj këtë pjesën tjetër, duke e thënë edhe këtu te ju që PD-ja ka nevojë tani për hapje, për rikonceptim të saj dhe për dhënien e hapësirave figura që e kanë marrë certifikimin nga publiku, që e kanë marrë certifikimin nga rrethet profesionale nga vinë, për të bërë të mundur që apo diskutim nga diaspora, nga të rinjt, pra është domosdoshme që PD-ja të ketë një mosh mesatare, po e quaj kështu, më të re, më të freskuar, qoftë në pikpamjet e imazhit, po edhe përmbajtësore me atë që japin të rinjt në Partinë Demokratike, për të bërë të mundur që të fitojmë zgjedhjet e 2025-s. Unë kështu e shoh dhe këtë shoh si qëllim të këtij akti bashkimi, pavarësisht se ne nuk është sekret që mendojmë ndryshe për shumë çështje.